A ke nevojë për një njeri? Siç i shkoj njerëzve dhe jashtë saj shtëpie. Njerëzve që mi do zemra, kur i shoh ashtu keq, nuk mundem thjesht me i lënë ashtu. Edhe kur ma thonë më lër vetëm. Jo, nuk du të rish vetëm në këtë gjendje. Nëse nuk jam me ty kur ti je kështu, nuk du të jem me ty kur ti qesh. Unë du të jem me ty kur ti je keq. Të jem aty kur ti je keq. Aty ke nevojë ti për njerëz. Po, bravo, bravo. Me këtë tendencë kam ardhur unë. Okej, që tash ti po ta ani që ku ka lind tash keqkuptimi. E di, e di de. Nuk kam ardhur me të bë ty me unë keq Po e di, moj, e di. E di moj që ke orë për qëta. Po më ke thënë, du të rri vetëm, unë kam hik fill. Po jo, a di ku ka lind? Kam hik fill. Po që që, unë e kupt, unë, unë e di që s'ke ardhë ti me m'bo keq mu. Unë e di që ke ardhë ti mu ma hek të keqen. Ti ke thënë, kjo vjen Jo, bezdis. jo, Kjo o, vjen jo, jo, rrit e kryt. o, prit, Më prit, ke a thënë, di jo, kur- Egli, a di nuk e kur du më prezencën bezdis? tënde, du të Jo. rri vetëm, kam thënë, okej, më fal. E, po mos të keqkuptoj me mos t'ikja, a di kur më bezdis ti me? A di kur më bezdis? Kur je bëhet bezdishme ti për unë? Kur ti e ke pas që për një me po bona keq, po bona nervoz, të të thonë një herë, edhe ti e ke vazhdu, s'm ke kuptu, s'm ke kuptu, ti e ke pas për të mirë, po ti s'm ke kuptu, e shishe që po qartna, s'u largojshe. Derisa më qëshin qatë pikë. Po ti, ti e ke po për të mirë. Po ti se ke kuptu unë e tem që jam tu bezdis për që cen që je tu e bo, edhe ka ndodhë keqkuptimi, edhe ke shku në bezdisje direkt. Që kjo është, nuk ka tjetër. Por rasti Vaskës është vetëm kë. Unë i gëm, kur E ta shpjegova dje sepse. Kur unë jem të qitë i të kesh, edhe jem të tarë, edhe jem të qitë pi kontrolli ma shumë, automatikisht du të më tërhek se e kuptoj që, ua, po të bezdisi më vlla, po e di që unë e kom qef për shembull me të pa mirë. Po kur të shoh që po do mu bezdis edhe ma kesh, largohu më je. Le këtë budall, le vlla, budall, le këtë lop. E të kuptu, le këtë lop. Veç të keq që tu keq kuptime ka ndodhur. Po s'kam dash me të lënë keq, më. Po e di, moj, po ta thëm. Po kur e sheh njërin që po bezdiset. Po bëhet edhe ma keq, s'po do me pas kërkon afër. Leja, leja more vlla, le ta thën qafen. O le ta thën qafen o vlla.